Miliarderi francez dhuron 100 milion euro për rindërtimin e Notre Dame. Flakot që përfshin katedralen Notre Dame dhe Paris ditën e djeshme për lotën miliona francez, por parizienët do të rindërtojnë sërisht atë duke rikthyer në gjendjen e mëparshme. Për këtë një miliarder francez ka dhuruar 100 milion euro nga pasuria e tij. Biznesmeni francez, cili ka në pronësi disa marka, përfshirë dhe Gucci, e bërë njoftimin vetëm disa orë pasi katedralja ishte përfshirë nga flakët. Ditën e djeshme, katedralja 850 vjeçare Parisit është përfshirë nga flakët dhe si rezultat, u shkatrua çatia dhe spiralja e saj. Baba im dhe unë kemi vendosur të nxjerrim nga fontet Artemis një shumë prej 100 milion eurosh për të marrë pjesë në përpjekjet që do të jenë të nevojshme për rindërtimin e plotë të Notre Dame, shkroi ai në Twitter.